ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون جد ما دورن اوالام ستش بينن ما ككثي نيمي مسلمان اتجيث يمي لازمي سي پرجاري اهيدريم me pas gjithmon në mes nesh, nëse duhem për Allah, Allah ku ka me nadesht. Nëse duhem për Allah, Allah ku ka me nadesht. Nëse dalmar lave dit, që shike put me iman, kire atë që donë për vete, apë donë për lauta. Nëse do marrua me dit që shike punt me iman shire atë që do në për vete apë do në për laun ta O Zotë në bashko si një të dalid fati musliman dhe zemrat të najdrid në mos ma shumë i lutje sinqert Për një një tjetërin të kem dërt O Zotë në bashko si një të nalidh Fati musliman dhe zemrat të najdridh Në mos më shumë i lutje cilqer Për një një tjetërin të kem dërt E shejtani gjelozon Neve bashdon me na pom Mundohet në gjdo mënir Në mes në shpitin e me bam Be urci e me durim Në gjdo svit do të kalojm Me shejtanin dy luftim Dhe inshallah do të fitojm Me shejtanin dy luftim Dhe inshallah do të fitojm Unë vazhni pa interes Një një tjetril ne të dojnë Dorë për dore për në gjennet Dhe sigur do të marshoj Unë vazhni pa interes Një një tjetril ne të dojnë Dorë për dore për në gjennet Dhe sigur do të marshoj O Zotë në bashko si një të nalidh Fati musliman dhe zemrat të najdridh Në mos ma shumë një lutje sinqer Për një një tjetërin të kem dërt O Zotë në bashko si një të nalidh Fati musliman dhe zemrat të najdridh Në mos ma shumë një lutje sinqer Për një një tjetërin të kem dërt Besim tart janë si një trup Që askush nuk mund t'i then Nëse një gjim tyrë së muret Krej trupi dhe mbjeren djen Dë bashkuar bëjmë kalam Dora shka u cun në prek Nja për krejt e krejt për nja Jemi gati për me vdek Kur bota ishte gjitu Në shtirën e së keqes E njerëzit ishin bërë Armiq të vërbetes Ti erdhe Mëshirë ku do të regonde Ti e tëve botën atë mirë E zëmëna sa një bashkode Muhammed, erdhe shpëtim për ne
نان صغك تف يا حبيبي يا محمد يا شفيعي يا محمد خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين نسيت تباتي جون جدنات ملوك يكالوه Ty dhe mbretni, tu në shtru, pa drejtësin ti e luftove. Ti ishe dhe shembu ty, dhe shembu vetë e gjithmonë. Prej të jem sun çdo fjalë të mirë, ishe ti mësuesi Alhamdulillah Nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala 'abdika wa rasulika Muhammad كما صليت وباركت ونعمت على عبدك ورسولك إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافيا وقلبا خاشع ودعاء مستجابا وذكرا واسعا حلالا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما أنفعنا وانفعنا بما علمتنا
إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وبعد، فلندرويم تماظن الله تبارك وتعالى، فلندرويم كريوسن سندوسن بكتيرسن فرنزوسن أجفسيس، فلندرويم تماظن الله عز وجل يتسلم ورتسين أبت ذا رحمتنا أبت ذا مشيرنا أبت كرياي kriesa të shumëta dhe të panumërta dhe numërën e tyre dinëve të majtë të bareke vë tala. Dhe në zgjodhe neve për I krejt atyre kriesave të shumëta dhe të shumëta dhe të panumërta për neve. Dhe në pajisi me organe dhe gjimëtyrë në përmjet të cilave në dalaj apo dalohemi nga ato të gjitha kriesat e tjera. Dhe në ngarkaj Allah I madhruar me bartjen e emanetit të madh, atë emanet të cilin kishin refuzuar ta bartin shumë krijesat e tjera. Pranoj njëri ju me bartat emanet, emanet I madh, I rand, I vështiru, por shumë I qmushum dhe shumë I shtrejt. Dhe jo e të mkaq, por Allah azza wa jall për ta quar këtë emanet në vend, për të quar atë mision të cilën kishte pranuar e njeriu të bardh, zgjodhin nga vetë kylloj I njerëzimit pejgamber, o rësull të dërguar, mu beshirine vë mu nëdhirin, të cilët I përgëzojnë njerëzit dhe u atërhekin vrejtje njerëzve, u apërcjellin fjallën dëshiren e Allahut tek njerëzit, dhe u tregojnë njerëzve se çka don Allahu dhe çka kërkon prej njeriu. Me fjalë tjera që është aqojnë atë emanet në vend të cilin kanë pranuar me bardh në supët dhe krahët të tyre. Dhe deshti Allahu te bareke ve teala dhe pejgamberët me qenë prej njerëzve. Dhe ata të gjithë me pasin një mision. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dhe në çdo ummet ne dërguam të dërguar krejt misioni I tyre ishte njëjt adhurojeni Allahun dhe largojuni besimeve dhe adhurimeve të kota dhe ky numër I pejgamberve ishte I madh dhe ky zinxhir ishte I gjatë shumë I gjatë filloi me fillimin e kësaj dynjaje dhe mbaroi me pejgamber Mustafan sallallahu ta'ala aleyhi wasallam zinxhiri gjat se historia njerëzimit është gjat shumë gjat vetëm Allahu e din sa është gjat dhe lasht historia njerëzimit janë hipoteza dhe propozime dhe supozime të historianëve dhe atyre të cilët merren me kohën e lasht ndërsa të vërtetën e din vetëm Allahu te bareke ve teala krejt që mundet neve histeria më nga të reguar për lajmet më të sakta është prej Ibrahimit alejhi selam dhe këndej. Mandej më herët para Ibrahimit janë supozime krejt. Mund t'ja qëllojnë dhe mund mës t'ja qëllojnë. Historie gjatë, pejgamber të shumët, shëshirje zgjedhur, njerës të kulum, të mbrojtur nga mkatët, të ngritur larg nga ana shpirtërore, sepse kanë për detyrë me bërë një emanet të madh. Pejgamberi nuk mundet me qenë njëri rrugës. Pejgamberi nuk mundet me qenë njëri sakaqeve. Nuk mundet me qenë njëri ahmak. Nuk mundet me qenë dhe shumë sifate tjera ku se kemë temin e me folë për dukurit e pejgamberve. Por do të me qenë mi privilegjuari dhe mi ngrituri I asaj shoqërie. Dhe kështu kanë qenë të gjithë pejgamberët e Allahut, ku I kanë përshtat kohës në të cilin janë dërguar, dhe vendit në të cilin janë dërguar, dhe ati populli në të cilin gjithashtu janë dërguar, sepse është shumë normale që të çdo popull mi pas specifikat e veta. Nuk I ka pas populli I Isaut, specifikat e popullit të Musaut, edhe pse janë një milet dhe një roj. Nuk I ka pas populli
i lutet specifikat e popullit të Nuhit alayhi salam, se cili me specifikat e popullit të vet, të i cili është dërguar, për ata Allah ka dërguar prej ati populli, atë pejgamber të cilën ka deshtë Allahu me zjedhë. Dhe pejgamber të janë të shumët, dhe në krye tyre, dhe i fundit i tyre, dhe zëtriu i tyre, dhe zëtriu njerëzimit krejt, dhe burri më i madhë që ftyrë tokës ka linë do njëherë, dhe që djela ka rëzitin do njëherë, dhe që nana i ka dhanë gjithë dhe ka linë do njëherë prej një nane, është Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe kusha pejgamberi aleyhi sallam, dhe që ka fletë njëri për pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, s'ka dyshim se, na jena të vogël, të vegjël, me dhanë hakun pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, dhe jeve të mne, pa asë ka njërin fëtyr tokës, edhe shok të vetë, që jepin hakin pejgamberit alayhi salatu wa salam të shëmëritan, për postmadhet Allah azze wa gjell, i cilë e ka zgjedhur atë mësus, atë njëri, e ka zgjedhur, se vetë pejgamberi alayhi salatu wa salam, ka thonë se Allah azze wa gjell, i ka zgjedhur prej Ibrahimit, prej Ismailit alayhi salam, një kabile të madhe, me emnin Adnan atje, pasta i ka zgjedhur prej ati Adnanit kabile shumë madhe, që janë shumë arab, i ka zgjedh Kurejshitët, që ka bile gjithashtu e madhe, dhe prej Kurejshitëve, thëtë Allahu, ka zgjedh Hashimit, dhe prej Hashimive më ka zgjedh mu. Allahu të bareke o ta'ala, e ka zgjedh pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. I fundit, me ko, po i pari, me dashuri, me respekt, me gradhe dhe me vlerë të madhe që ka të Allah azze u gjellë. Së mund të jepëm hakin pejgamberit alayhi salam asë njëherë. Êshtë e pa mundur. Pra ta njërësi ju kur flet, njëri ju kur flet për atë burë të madhë, dhe që antinë si muslimon, munduhemi për kësë pari ta përjetojmë me ndjenja me zemër personalitetin ati personi. Ati burë të madhë. Pastaj e njim vetën shumë të varfur dhe fukara. Përsa i përket personalitetit të ati burrit të madhë dhe mja dhanë hakin ati burrit të madhë. E njim vetën të varfur dhe fukara. Por për më knaq, për më nështu imami, për më përkujtu atë edhe shokët të tina, më nështu dashuria ndaj librit për të cilin është dërguar ai pejgamber, më nështu dashuria ndaj sunetit fjalëve dhe veprat të ti, flasëm diçka për te. Dhe përsërisëm në përtubime të ndryshme anën banë botës islame, historinë ati burrit të madhë. Në tanë e dim historinë ti, në përvendet të tona, veçanti ku ka shkel kama e komunistit, ma pak e njofin muslimant personalitetin e pejgamberit alayhi salam, ndërsa krejt botën janë shtyre vendeve, fëmijët prej që bëhen me thonë la ilaha illallah, prej që din me thonë babenan, e mësojnë kushë Muhammedi aleyhi salam. Krejt botën, se është njeriu për të cilin kemi mas shumë të hak, të drejt, obligim të ftyrë tokës. Ska dëshim se baba dhe nana kemë da i tyrë obligim të madhë, por kur vjen shprehje respektin da i pejgamberit aleyhi salam dhe da i prindi tëngë, gjithë sësi respekt në pejgamerit është ma i madhë, dëshëria ndaj pejgamerit është me madhe, me madhe se sa është do dëshëri tjetër, edhe ndaj vetë vetës tande. Për atë arsio meri radiallahu anhu, kër i ka thonë pejgamerit sallallahu aleyhi wasallem, se ja Resulullah, unë ty du shumë, në farë zë kena me dashë pejgamerin, farë zë kena me dashë, unë ty të dua shumë, ka thonë sa më dënë mu ja mërë, ka thonë ma shumë se krej, dy janë, veç vetë vetën që e du ma shumë, ka thonë jo, së më ke deshtë bëllë, ka thonë pra ma shumë se vetë vetën temë, ka thonë el anë ja mërë, që tash po më dënë të mëmë, që shkërkohet prej teje më më deshtë mu, nga anë atë madhët Allah të bare kjo talë. Sepse Allah o zë vëgjët, vetë minjeri, prej atë demi deri në fundë, që ka lidh me emnin la ilaha illallah, është Muhammedun Resulullah,
Nuk themi la ilaha illallah Adamun nebiullah La ilaha illallah Nuhun rasulullah La ilaha illallah Ibrahim rasulullah Musa kelimullah Isa rasulullah Ta ton pejgamber të Allahut janë Kreqen të dashur të Allahut Pejgamber Ibrahim alayhi salam është babi njerëzimit dhe babi pejgamberit ton babi pejgamberve dhe babi pejgamberit ton për atërsi e vetë pejgamberi ka thonë unë jam birë Ibrahimit alayhi salam babi am është Ibrahimi min walid Ismail prej bive të Ismailit të Ibrahimit alayhi salam dhe unë burë që ka babi sma Ibrahimin edhe pse babë plak për ka fjallën stërgjysh në gjuhën ton që i themi ne është në burë shumë Ibrahimi dashtër i Allahut Khalilur Rahman dasti Allahut azza wa jall po megjithatë nuk themi la ilaha illallah Ibrahim rasulullah edhe pse ai është rasulullah po Allah nuk e ka lidhë emrin e vet me asnjë krijesë të Allahut azza wa jall as me laçet e ndëruara të bekuara dhe dimi mirë se Jibril çfarë pozite dhe autoriteti ka te i madhi Allah azza wa jall si me laçet dhe me laçet e tjera krejt që la yasun Allah ma amrhum ويفعلون ما يؤمرون نو كثين اوردرات الله por i kryjn krejt ato çka kërkohet prej tyre nga ana e Allahut nuk i ka lidh edhe njerëz të dashur Allahu që i ka dhënë Ademin ka ardhur hadith Allah ka krijuar me dorë të veta dhe i ka fryrë Allahu azza wa jall edhe është bëj gjallë Ademi alayhi salam dhe ka specifik prej krejt njerëzimit të tjerë se Allah ka krijuar ato vet Dërsa njerës të tjerë janë kryuar me sebepe, me shka që janë kryuar, martohen dhe qifta dhe del njeriu në ftyrë tokës i ri, voglosh foshnje, që është edhimin e që është proces ligjësor, proces i natyres që ka ba Allahu ligjë. Ademi ka specifikat të veçanta, me gjithatë Allah azza wa jall, nuk e ka lidhë emrin e vetë, me emrin Ademit alayhi salam, ndërsa nebiullah, pejgamberin ton, sallallahu alayhi wa sallam, e ka lidhë me vetë vetën e vetë, dhe kaptinin që kënaj Allah azza wa jall, wa dhuha, flet lidhje me te, edhe e që pasën mësajna, që është e lemna shrehlek e sadrek, flet gjithashtu për te, për shkallën e lartë që kanë gritë Allahu, pejgamberit sallallahu të bareke sallallahu aleyhi wasallam. Tukë u njësër nga kjo, edhe njësë si pjestari këti i meti, marrëm gudzim me full të qka pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe pse dim se që shtam jemi shumë të varfur. Por mje përkështu vetë vetës dhe vlëzërve tonë, madhërin e madhët, madhështin e madhe që ka i dërguar aleyhi salatu wasallam. Sepse një vlazën musliman, jemi ymet i mesum, nuk ingritëm pe i gamërët dhe të partë tonë, që ofte dhe në leman pas pe i gamërëve, që shingritin të tjertë, ymetet e tjera dhe i bën të shajtë, dhe i bojnë mja falë, gjënahat dhe sevapet, dhe i bojnë se kurse me qenë dorë tyne dhe gjelje, rësku e halalë dhe haramje, gjenet e gjëhnemje, nuk i bojmë një ashtu asë, nuk gudzojmë, e u dhu billah, po të njëjtën kohë, nuk i mbysim pe i gamërët e tonë, Nuk i mbysim ulemanët ton, e nuk i mposhtu për jepëm hakun, që është ka dhënë Allahu, që është në kam sua Allahu, dhe është në kam sua të pejgamberi alayhi salatu vë selam. Pa e të prue, për ata pejgamberi dhe fjallët e fundit që ka thonë alayhi salatu vë selam. Mëse të pranin ndaj me që kanë të pruar krishtërët ndaj Isës alayhi salam, për thoni Abdullahi o Rasulu, thënë e Rabbi Allahut dhe i dërguar i tina, pranin betëm njeri prapë. Mbetëm njeri, ato sifate dhe dukuri që më kanë gritë Allah mu me to, falni për to, nuk ka dërt, kapnu ju për to dhe punoni me to, për mësëm gritni mu më mbaku me diqka, së ne prap jem njeri, si kur se ju, ha dhe pi, edhe smuhem dhe ja tash gati jem të vdek, edhe mas pak koha këtyre fjale që ka fol, alejhi salatu vë selam, kanë rojit. Vëllëzër të sile ti kam nga anë e djath, Janë haqëllar dhe ma haqëllar se unë dhe kam prehoj ma shumë se unë. Unë kërkova prej tyre me folë për ma dhanë mu fjallën të pas për asy që jemi safir dhe ma mujten. Ska dërt, ne jemi vlëzër të gjithë. Imami kësaj gjamije më thasë e legjerata dhe tjetë pejgamberi alayhi salatu wa salam më shire njërzimit. Unë e mendova me qenë shpëtimi njërzimit. Mund të dhullin sanije, arabishtu më duke t'i ngëllën më mirë. Ndo shtë edhe ka dhe shashkruna të randa.
نجون شي في شبتيمين يرزيمت تدويات البيغامير صلى الله عليه وسلم شبتوك نيرزيمت جوان بيغاميرن عليه السلام ني فيلسوف اوروبيان شافر بوفلت راليتيتن ادبرتيتن اكوان مامن ليبرا افلت پر مسلمان تركا تشيم اسبانيا تيم در شکرونی لیبر پر چندریمن مسلمان و ایثات عربن فقط مسلمان و ان اسپانی ده فلت پر پیغمبرن علیه السلام سس کا کوش منسی مفول پر اسلام و پر عرب پاندر هی پاک او درت پر سدریت تر ثورازی پر پیغمبرن علیه الصلاه والسلام سبس الله کان درو تا عرب نو چنتی و کان درو نرزیم کریت پر جوسی پر ترسیا تا م پاس مان تت مچو کریت شمالت چه کان پیغمبرن پر یتوره dhe ka dal pe i gulkurave të tyre, pe i bibe të tyre, dhe të me që kryt nalë dhe më mburë dhe më kërnu, ma të burë të malë, më kërnu dhe më mburë, këtë na mëslimën, anë mban botë, se në kanë dërua Allah shumë, pa ta që dulë për i tyre, sepse ishen më ndalalet, më të humbërit, kur erë dhe pejgamberit e ta, dhe të lasëm ta shpak më vënë. Dhe këflet, thët, në kitë kohë, Kusat do shtëfut njerëzimi, se themin e atjallën tonë në lugë pasakic, janë shtu problemet janë botë më dha, problemet të shumë lëjshme. Me pas qenë, thët një njeri, si kurse Muhammedi, nuk thët pejgamberi, po Muhammedi, se nuk e më nëmërën pejgamber, sallallahu aleyhi vësallem, do të kishtë arrit me izgjedhë problemet e kësaj kohë bashkohore, problemet këtë të cila sot nuk ka mundësi asë një shëqëri me zgjellë. Dashmërë socializmi në cilë o përpeq gati një shekull, dështoj, dashmërë kapitalizmi që ka rovë tash për para, e mërë demokracin dhe mërë cilën dush sistem dhe ideologi, vëllahi do dëftën, se kanë dështuar krejt ideologi që kanë qenë maheret. Nuk ka mundësi me zgjellë problemet e njerëzimit jashta islamit, jashta rruga pejgamberit alejhi salatu vesselam. Ai qafirë kupton këtë mirë. Pra të arsye, thët, me pasqen një njeri si Muhamedi, do të kishtë arrit me zgjedh problemet e njerëzimit. Dhe thët, me plet të drejt, a i quhet mund këdhullin sanije shpëtu si njerëzimit. Sa i kishtë shpëtu njerëzimin nga kjo humner e madhe që janë duke shkuës e njerëzimi krejt. Nga anë sociologike, nga anë shëqërore, nga anë ekonomike, nga anë politike, nga në ndarjeve të kombeve, të vogle, të mëdha, vrasjeve, vlavrasjeve, shteteve të ndryshme, të lasheve të mëdha, që jemi sot duke palafaqu me to, i vetëmi ai që kishte mund me gjithë, ai po thot, do të kishte qenë Muhammed apo një njeri, se kurse Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Shpëtu si njerëzimit, Allahu me të shpëtu njerëzimit, edhe më shirë për njerëzimin, a rahmet për njerëzimin, dhe mjaftan Allah fjalë Allahu te bareke ve teala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dhe nuk të kemi dërguar ti për tjetër vetëm rahmet mëshirë për njerëzimin pra kjo lidhet me këtë temën rahmet dhe mëshirë për njerëzimin dhe a ka mëshirë më të madhe për njerëzimin sesa me dërguar Allahun një njeri si pejgamberin alayhi salam a ka rahmet më të madh Kjo është në qelorin tonë dhe shprehje me një analogji shumë të thjeshtë dhe të vogël, si kurse një njeri e cili dënë me vdek etur e ka rok etja, dhe dënë me vdek uni, dhe nuk dënë që në qatë tonë ka buk dhe në kitë tonë ka uj. Aji ka momentet e fundi tjetës vetë, me vdek dhe të shkën e mërë, ti e maj meqëm, e mërë një gotuj thupie që ta, se me pi që ta, ty i dyvjen shpirë të qelën sytë. Dhe aje e pinë që ta dhe qelën sytë. Apo, në të kohën tonë, këtë kohën tonë që jem të përdorë, sëtë që Allah i kalam, atë zëvë gjëllë, mjekë dhe ilaqët dhe barnat, dhe pejgamberi ka thënë, të dau, ja i badë Allah, kërkën një ilaqët, jurëp të Allah, lëpë në ilaqët, lëpë në shërimin, se kurse një ismuar, e cila është dërzuë, është dërzu të mëmë, dhe shkën të një mjekë atë i dhe një infuzion, apo i apë një ampicilin, apo ndonjë barna të jetë fort, edhe mas një kohë të shkurt, vi një qelë të qelë sytë, edhe janis i hapën sytë, janis e fletë, këthjelet njeriu, kalën një botë tjetër faktikisht krejtë. Mësë pas qenë që këmjekë që ka dërgu Allahu, dhe ka bo sebep,
kuski jdi tam bavet nuk din tam ba zdin ilatiash po ku nuk din un et nuk dina me lip ilatin prasht n fund shkatrimit njerzimit n fund shkatrimit me ran xhehenam n homner njerzimin atko dhe allah azza wa jalla dërgoi pejgamberin alayhi salatu wassalam وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها ذكني تشين ستم بقفال الجون رابن ستم ترى نقرب ديار فران جهنم بش فديك هم يكون زان ران جهنم وادرقايا الله بيغامير ذو شبتي يو وفريساينا ذو تشيتن سلامت أقا تمير ماتماذ سسامنا درقوني والله بيغامير أقا تمير ماتماذ نمت ماتماذ سسامنا dërgimi pejgamberit për njerëzimin vllazën. Dhe thot dikush na një nimet më i madh, ka nimet më të madh. Cili është? Dhe diskutojmë. Thot po mund ka fal mu Allahu pa men. Së gjithë pejgamberi kur jo, pra më të nimet më i madh se sa dërgimi pejgamberit. Ne i themi jo. Wallahi jo. Sepse dhe pa men jetohet. Allahu na ruaj pa të krijuar Rabbul Alamin. Bile bile pa men është ma mirë se sa me men edhe qafir. Ma mirë pa men. Wallahi ma mirë pa men. Edhe këta kur kemi me kuptu na, na kuptojme dhe qëtash, po kur kemi me pa me sy, dhe kur kanë me pa ta qafira që thojnë se kena men, por me të ty në nuk ishtinë në fuksion, pra ta të lazur lehëm kulubun, la e fkahu në biha, ata kanë men, i kanë ata zemrën se na metë, por nuk i lodhin, nuk mendojnë me to, pra nuk përshofin hakin, kanë perde parasive. Kur e shofin ata, dhe kur i bin pishmani që i kanë pas met, i bin pishmani që i kanë pas met, dhe i marrin lakmi atyne që s'kanë pas men, e ne qua i mahajvan ata që s'kanë men, në ditën kur do të lagaritemi para Allahut, të bareke o tala, kur dalimi para Zotit, dhe Allahu rinjall krejt mahlukatet në mahshar, insan e hajvan, e shpezët të gjithë, i rinjallë Allahu Azza wa Jall krejt, edhe hajvanët pasit e japin në logarin, Allahu Azza wa Jall, u thët hajvanëve bëhuni dhe, dhe më bu, jo më shku hajvanët asë në gjenet asë gjenet. Qëfar të këshyren hajvanët duke u bo dhe, po i shofin qëfar të edhe na krejt, po na nuk pëllakmojna, qka thënë qëfar, jo me i kulu lë kafiru, ja lejteni kun të të raba, thët Allahu atë dit, kur do të thët qafiri ah mirion, të shabodhe. La ilaha illallah. Pra, të shakan hajva në këtë dynja, e pa me në këtë dynja, e na dynja të është na heret, mësë më mdënu Allah më bodhe. E shëf? Se ma mire me jetu pa men, se sa me jetu me men, e pa iman. E imanin të smële mërë pa pejgamberin alejhi selam. Se e ka lidhë zotit, e ka lidhë, për ata pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thonë, la yasmi'u bi yahudiyun aw nasraniyun, thumma la yu'minu bi illa adkhalahu Allahu an-nar. Nuk ka yahudia po krishter, i cili ndëgjon për mu, e nuk beson, e që nuk ka me fut Allahu në gjehnem. Dhe thëtë sa dënën e përfaqoj, e përqafoj Biblen, e përqafoj Tevratin, Injilin dhe Vjetën e Re të vjetë. Dhe thëtë që ka dënaj? Pa e besu pejgamberin s'ka më futë në gjenet. Thun, pra meh duke krymë punë të atje. Pra, a dëndë një nimet tjetër që është maj madhë, s'ka nimet tjetër. Ma të madhë nimet sësa pejgamberi alejhi salam, sësa islami për njerëzimin nuk ka vlaze. Pra, e shëfë se Allahu Azza wa Jall, nuk dënë një njerëzimit që në gjenem, e shëfë, Allahu dënë njerëzimit që në gjenet të vlazën. Për atë arsye i ka dërguar Allahu pejgamber, jo një, dhe jo një qenë, dhe jo një mi, dhe jo 10,000. Ka një rivajet 124,000, shumë pejgamber, shumë. Krejt me i shpetu njerëzimin. Wa in min ummetin, illa khala fiha nadhiru, dhe nuk ka pas ummet dhe shëqëri që nuk ka dërguar Allahu pejgamber. Për me thjetë rrugën Allahut Azza wa Jall, krejt atë pejgamber janë nimeti Allahut, rahmeti Allahut dhe krye tyre pejgamberi jon sallallahu taala alaihi wasallam. Dhe deshte Allahu azza wa jall, dhe që shna mësën neve edhe Kur'ani, po që shna mësën edhe historia. Pejgamberi i fundit para pejgamberit, apo i para fundit thuj,
Isa alayhi salam, ndodhi çka ndodhi me te. Ndodhi çka ndodhi, nuk e pat fatin e mirë në popull. Nuk e pat fatin e mirë në popull, nuk gjet fjala tina bereqet, që ish gjet fjala pejgamberit ton alayhi salam. Dhe ndodhi çka ndodhi, dhe ngriti Allahu robin e vet në qiell, dhe filloi me marr të pozën shoqëria shumë. Filloi me shku të poshtë më. Misioni sot nuk pat sukses. Nuk pat sukses misioni sot. Alejhi selam. Misioni shajt. Po ja nuk gjet zemrat buta. Me gishta pak dhe havarijin që i quen Kurani. Se dhe qofte dhe ta liftun shumë. Dhe dëtërun me ik, për me fen, me kafen, me hup. Me hup. Ajo është tamë me hup. Ku për dhe nuk di për hup edhe në hup. Sepse ju ka prej kryt ku në zonë. Ja kanë bo vete ata. Jo, e thartë e sotë, e kanë bo vete ata që kanë metë aty. I liftun i thartë e sotë dhe fillej dynjoj me marë të pozën. Dhe, para se marë pejgamberi alayhi salam, mos pëtë, heç mos pëtë se shfar shëqërije, shfar gjendje të në të, dynjoja krejt. Për Arab, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shfar gjendje të shën Arab. Arab, mos pëtë se shfar degenerimi, tamë në të fjallët e tonë, eshin në kry, në të fjallët e tonë popullore, në kry me ecë, njëri kur trenohet, ecë në kry, ketë prapra, s'ka kur gjë marë, s'ka sen dë një që shkan marë, dhe a ka më të keqë, dhe me prapë, që ka ti me folë mu, kur se ka marë e vladu, që ka falë Allah, e vladin, që shë ka falë Allah, o zëvë, pa mund, pa u lodhë, ja ka falë Allah, o zëvë, gjelë, Shkën e qëllë grupën, dhe ku një qëtetat që me zalë, shkretin, dhe ka për vladin e hodhë, gjallë dhe mlenë. Ndë që anë ti qikat, po edhe djelë. Edhe djelë. Vajzat dhe bijat dhe bijt, po vajzat ma shumë. Vajzat se thëshin asilin marë, djelë të asilin fukarallukë. Vëla taktu lu vladë këmë një mlakë, Nahnu nërzukukum vajjahum. Mësimit një vladë ju se pëtut një pjauhajnë kafshatën i gojës. Ne ju furnizojmë juve dhe ata, thëtë Allahë zëvë gjellë. Thëtë aty në përdhe nevesët. Edhe gjithmon njërzimi dhe në kiamet. I kanë mëjtë e vladë dhe vetë. Për zxalli me shtinjerin e në dhej. E vladën e vetë. Tërsen që ka dënë të ta. Në gjitha aspekt të shkatrua. Arapt. Po arapt ishin një pjesët dënjasë. Dhe bota ishte madhe. Me shkun për andorit e tjera. Që ishin për andorit dy të mdha dhe i njëni të gjithë për andoria persiane dhe bizantine. Ishin edhe matë merë dhe matë poshtra, stata dhe me keqe. A në pëse në aspektin administrativ dhe ushtarak, ishin matë reguluar dhe ratën ekonomik. Nga ona shëqërore dhe sociale ishin edhe ma katastrofë. Popullin vujtë dhe në shkatërim. Të i majtë me hekur popullin, po shtetë mbajtësit. Mretë të i majtë me hekur, për atarësia ma vën. Historiantë kur mundohen me izbulua sekretet, pse islami për hapë ka të shpejtë, dhe që anti në Afrikë krejt atje, dhe shkoj deri në fund të Afrikës në Atlantik, dhe a majtë një të gjatë, të futë në Spanë, dhe ju mësi Spanës për pjetë në tamë, ka mesë Evropës, Pse gjeti ka shpërkrahjet madhe në popull islami prej mshefcive të cilat i kanë gjetë? Edhe jo mëslimën, po dhe historian mëslimën kanë thanë, sepse kur janë shku mëslimën dhe i kanë rënu barikadat, pra mbretrit, të partë të shteteve, kur i kanë rënu, i kanë deklasue, popull i menzis ka prit me një pushtet tjetër. Së kurse një në Kosovë, së na ka interesu neve a vjen Amerika, a Inglizia, a Gjermani, kush vjen? A man vetë shka në mahje këti mu? A vjen Japani dhe francezi nuk ka më rëndësi. Me për mua është më rëndësi ma hek shkanë. Apo? Dhe ne një gjatë tjilë kemi vepru. Dhe kemi ka përqafë dhe kemi përqafru dhe kemi gëzu ku në kanarë. Sepse në ka arë shpirti me ta këtu. Edhe pësë është dalemi madhë. Më saj dhe asaj. Pra, gjendja ka qenë e mjerushme në krejtë botën kur dërgohet pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Dhe Allah azza wa jall e dërgën në robin e vetë në kohën e fundit, pra e kom fjallë kohën e fundit, pejgamber të fundit, pa dhe kohën e fundit, se pejgamber e thëtë bëthën e vësa, ka hatejnë, jam dërguarëm dhe kiametit kështu, këj gjithë me këta, për afer kiametit,
offer. I fundit fundios kiameti offer dyajan sosun. E dërgoj Allah Azza wa Jalla pejgamberin mësuesin e njerëzimit dhe shpëtuesin e njerëzimit. Dhe vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili ka pas aftësi për mujin dhe çat vend dhe çat kohë dhe me zgjidh problemin e njerëzimit për gjithmonë deri në ditën e kiametit. Natyrisht të shoqëruar me Kur'anin e madhruar. Dhe ne nuk e ndajmë Islamin. Ne kemi Kur'anin, pejgamberin, sunetin, e kemi burim të dinit Islam, sepse pejgamberi është ai i cili na komenton neve Kur'anin e bekuar. Dhe Kur'ani ka zbrit atij burrit të madh, alayhi salatu wassalam. Dhe filloi pejgamberi në Mekkë. Ta ata njerëz të cilët e adhuroshin gurrin, dhe ka njerëz më të trantë këtë dynjë, dhe më çmendur se ata që i bojnë thjesht dhe gurrit i bin. E marrojnë me dur të veta Zotin, dhe kur të ntuhën e marrën e hajnë. Kështu transmitohet libra tyre shkruun. Në gjahiljet, kur e njës për rrugë, arab kanë qenë trektar, do të me pas 20 me veti. Marro për hurmeve, ka njeri kanë marro për hurmeve Zotin. Tu shku rrugë, si ndevë, o ntu, qa me hamrë shkretin. Ka hurme gati, ka për Zotin haja kamë në dore na. Që këj milet, me qita me pas punë, pejgamberi alayhi salam. Po, Allah, me qita. Me qita, që si njës kanë qenë. Ka qenë një Amr ibn Luhaj, i pari që le ka sjellë shirkun në gjezirët e l'Arab Gadish në Arabik. I pari që ka sjellë, malkimi Zotit që ofë në bitet, i pari ka sjellë prej Siris atje. Kër është kun Siri, ka pa një vend atje të ja dhuru Zotrat shumë ta. Dhe ka thonë, o burra këta Zotna, ja i shetni, ka thonë, po i shesim, a këtë me blenja. Ka thonë, o kam pare matë mirë, në zëtë dhu ma shikë. Dhe ka thonë, në zëtë me emë në hubejnë. La ilaha illallah. E ka marrë ka qitë në devë, ju ka rëzu pe i devë Zotit. Edhe ka thy dorën, dhe ka marru pe i arit. Valla, kështu shkru në libra të historisë, dhe ka marru pe i arit, Zotit vetë dorën ja marru, ati që i lutësh. Edhe kanë qunë meke, edhe ka thyrë njerë, kanë oju njerëzë, që kështë zëtë po bëjke hajrë dhe shërë, e janë i ta lutëm këte. Dhe i kanë përgjesh njerëzit, dhe e vetëm kaqë. Po me cindra, zotra kanë pas të ashtë të quaj të ridole, po tira, ta e kanë qëtë me emru zotra, i kanë pas të cilët i kanë madhruar, dhe i kanë lutur atyrë ma shumë se Allahot a zogjel. Dhe këtu dërgohet pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ju jeni tri pjesa dërmu se juve, pa ta që kanë qenë të vjetër, dhe kanë zonë fazën e komunizmit, dhe kanë zonë zemrën e komunizmit, jo fundin e saj, zemrën atje fellë, në mes. Me konar dikush, ashtë qara haptas edhe me thirë, o, ju milet, po është partia komuniste. Mu quë haptas edhe me sjellë argumentet të shumëta se partia komuniste është e poshtër dhe është virus për njerëzimin. A ka qenë leht? Edhe më vështirë ka qenë për pejgamberin mu dërgu edhe të që ta me kasët. Se kanë qenë edhe ma fërt kapun për idhujtarit e tyre dhe budalëqit e tyre se sa komunistat për partineve që kanë pas. Po, për atërsyja ta s'kanë kursy kur gjo, s'kanë kursy edhe jetën e vetë me dhamë për me mposh pejgamberin alayhi salam dhe me triumfu fejnë e tyre të kotë dhe kanë dhanë jetën e vetë. E kanë dhanë edhe shumë interesant se jetën e kanë dhanë dhe kanë qenë krenarë që përjapin jetën. Subhanallah. Për të arsye, për shembull, Ebu Talibi, mjegja e pejgamberit, vdes pejgamberit të kajt, të i nejtë e kryt, ja, am, kulla, ilahe illallah. O, migj, thu ilahe illallah, me kitë fjalë dëshmëj nesët bëj shefat, par Allah, ditën e kiametit, pra na shta, shpëtëm për zemën gjenamet me në shahadet, për i këqyrë që farë të tjirë, thët ja, smojune, me dek me thanë që pejtu të në rejthinë. Smoj, vdes edhe krenuat që vdes pagan. E bëgjehlin e marrën e prejnë në bedër, i prejnë gjaku për i rjedhë. Abdullah ibn Mesudi kër e mërë të prejnë, për endë s'ka vdek, ja që të kamën në qafë ati qafiri, firaunit i këty i me që fa në pejgamberi a.s. Abdullah ibn Mesudi ka qenë doshtë aso që këta vëllin që ka që. I vogel, shumë i vogel i hollë, bëgjehli i malë, pe i mekazve të mëdhej, qafirave të mëdhej, i madhë me trupë. Kërë qëtë kamen e në ta,
كشبير بيات بثات نالتي هيبتي أبدين كي تسيت كومنتي شمنال تيبتي عند دفو البوليميزان عبد الله بن مسعود ده فمبرونا شفر نبت edhe po vdes me sy qelaj as po kërkon shpëtim as ndihmë as kur gjo aq fort e kanë dashur fenë vet aq fort kanë sakrifikuar për dinën e vet aq fort janë krenuar dhe mburr me dinëve që kanë pas për prap të port për marr kërkund nuk ka qenë leht ka qenë shumë vështirë por me urtësinë që ka dhënë Allah pejgamberit me metodologjin që ka dhënë Allahu dhe ka mësu pejgamberin alayhi salatu wassalam arriti nga dal me qitë ymetin në selamet dhe në shpëtim rahmet për ta rahmet ditën në pun davet natën të kaj dhe të lutë Allahu namaz me drejtu Allahu o zët drejtoj dhe kur njetën e vetë nuk këllut një roz zët malkoj imetin tam, a imetin taifet atje atë kabilin atje benu thëkif, të cilët e gjojten, e varrësën, e plagësën, gjakë rrje dhe trupi ti, bëkum alehi salatu e selam, kur njetën e vetë nuk e lutë o zëtë malkoj, nuk e lutë atje. Vëla të dhër alel ardimin el kafirin e dejjara, tha nuk e alehi salam, o zëtë, mëslen fëtyr tokës qafir, mëslen qafir o Allah fëtyr tokës, krejt bënë rrash me tokë, dhe i bëni Allah rrahmetok qafirat këtë nuhit ju përgjish do asë pejgamerit të vetë papa edhe pejgamerit me konë bëtë do nuk i përgjish Allah po këtha o zët nëzirë pej lozve tyne dikan që nuk të bënë ty shëq por të adhorën ty hak larkë pams rahmet për njerëzimin krejt jo vetë për imetin ton rahmet e lila alemin për njerëzimin krejt rahmet për insan dhe për hajvan rahmet për njerëzimin dhe me këtë rahmet dhe me këtë mëshirë arrit alayhi salatu wassalam me përfitu zemrat e njerëzve. Erdha i beduini atje i katonari, i pa shkollë. Edhe hynin në xhami, sikur në xhamin ton, këtë xhami e pejgamberit alayhi salam. Pejgamberi ka thonë ma bejne bejti o rovdati ma bejne minberi o bejti rovdatun min riadil gjenne mes minberit e minber është kë. Dhe shtëpisime është gjenet kopsht për kopsht edhe të gjenetit. Në qatë kopsht, bashkë për bashkë të gjenetit, dula i beduini, hini mrena të, Allah i ndërruf të skaj unë, skaj edhe ho, për dirdhuj. Për dirdhuj u rinën për krynë. Për dirdhuj a rapi. Shpit për i gamerin, shpit Allah në gjami, ku muslimon të binën seshde. Dhe sahab të për i gamerit, bënën tërë më ka për pyta të me mytë dru, për në dy shpinë Allah të zëvëgjel, për i gamerit tha lene, të ta kry njeri u krejt. Mësë e legjus njerit, le ta kry. Dhe kryti njeri krejt, pas ta e thirë, dhe afrov të ngatë. Afrov ngatë. Shokët dhe të tha mërë një kopë ujë dhe këthenja që atë. Këtin e tha, o ti vla, kjo është shpije Zotit. O shpije Allahut. Do të më rujtë pacët. Nuk o kje për më kry nevojën në ta. Emsaj. Aj po thëtë mas andej, nuk kam pa mësus ma të mirë se pejgamberi. As nuk këmë qërtoj, masanete këtë përbohet ma i disho, ma i kulturun, as nuk këmë qërtoj, as nuk këmë fyti, ata më fyti në krejti, dhe shumë më mytë. Kurin dhe gjenë fjallë të amë pejgamberi dhe këpëtën se pas ka gabu, thëtë Allahu merhamni wa Muhammeda, wala tërham ma'ana ahada, o zët më shërëm ti mu dhe Muhammedin, po mëse më shërëm me neve, kërpen heç tjetë. Këta s'ka kanë të krejtë atë që tjerë mësi më shëra. A shëf, atë e Bubekri u meri sahabë të më dhe i gjenet li ata. Këpë mësi më shëra këta, se këta patën më mytë. Pega mërë pëtë lëkad, hëtë gjërë të wasja, e ngushtove gjamin, e ngushtove rahmetin Allah. Thuja zëtë më shëra mu dhe Muhammed dhe krejtë më muslimant, Allah ka rahmet bëllë, rahmet për te. Vena të beduini tjetër dhe kapë ma shpine. Aqë për të shtërëngën pejgamerin sa që këmi shajve të këtu, jetë koqë, vi jetë në qafë, dhe me furë njërin, ma shpine. Sahabë për para për presi pejgamerin për nënë sinjal, shajnë një krytë. Pejgamerin thëtë, ja, se pëso zdenë kë, këmë ka me ditë, nuk banë me dashërin e Zotit pësa gjeste. Këj dashëri Allahot,
kime bëk se gjeste nuk din, nuk din. Ja, ja, ndajtina rahmet, rahmet ndaj hajvanit. Një herë shkoni një kopsh, një bashqe, dhe thot e kujna qaj e dev. Thojnë devja filanit, e afrohet devja pejgamberit alejhi selam, dhe sahabë pëthojnë, për shofëm devën ka i rrjedhin lëtë, devës për i rrjedhin lëtë, dhe për qëtë një zadhe për bën me kry. Dhe pejgamberi për thotë, kush është pranari kësaj deve? Thojnë filani ja Resulullah, dhe thyrna filanin mu këto. Edhe vjen, thotë, o filan, kjo deve për të nkën ty të Allahu azze o gjellë. Rahmet edhe për hajvan, për të nkën të Allahu. Ose japi me hongër e njëje, ose let lirë hajvanin. Rahmet edhe për hajvan, fi kulli kebi dinarat betin e gjërë. Në gjdo gjallës, pejgamberi ka thonë ka sevap. Në hajvan njëri bën sevap, edhe me të gjithë bën sevap. Adi bin Hatem e Taji, kur vjenë me din prej shamit, i ka tjenë sham siri shkon, i tërgimi ti është gjatë, kur vjenë me din të gjamje pejgamberit alejhi selam, e ta kanë e Bubekrin, dhe Bubekrin thot, eja me mu qëjtë e pejgamberi, dhe kjo e tërgën gjendjen, gjarën e fillimin e parë, Gjarën e parë që ka pasë me pejgamberin alejhi selam, se po intereson pejgamberi anime është pejgamber, se kjo është e krishterë, nuk është e pagan i dhujtarë, apo po dënë me kamret, se arapi pretendime dhe prallave që i kishin, me ndëshin se pejgamberi disa për tyre, po pretendën me kamret. Edhe thët, mas e fali namazin e gjamis, dul për gjamis, u afru një plak nga plak, edhe për e vetë diçka plaka, Thot këj përrëne, për flete, përrëne, ka bo me kryje, thot gjatë, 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 deri sa thot e kryje të qapat nevoj plaka. Këj vetë me veti, për thot, a më një rabi, a bëva ki mreti me nejtë me njerës me plakë, sa ka të shku, kryje të tuka? Jo, thot këj e shaj i parë, se këj nuk përdej ka me kamret, po pe i gamërë. Rahmet edhe për pleç, rahmet edhe për këjtë njerëzimin, blazër, muslimat. Pra Allah Zogje në kanë dëru njëve shumë. Wallahi në kanë dëru shumë. Këtë njërzim në kanë dëru me pejgamber të vetë. Këtë njërzim në kanë dëru me libra të shajta. Këtë njërzim në kanë dëru me islam. Mëtë shumë të në kanë dëru njëve i metit pejgamberit alejhi salatu wa salam. Që në kanë zhjel me qenë pjestar të i metit ton, të i metit pejgamberit sallallahu alejhi wa salam. Me pasat e mësus dhe pejgamber tonin. Të parin tonë në këtë dynja dhe të parin tonë në ahiret me emrin Allahut Azza wa Jall. Dhe për hir tina, dhe për bereqetit ti, dhe për pozitës ti të lartë që ka të Allahu Azza wa Jall, na himë në gjenet shumë. Ne kemi specifika shumë, që s'ka pas asnjë ummet më herët. Ne jemi dy të tretat e gjenetit, e gjenet live në gjenet krejt. Nëse ndajmë gjenet, tri pjesë gjenet live, dy të tretat jemi ne, ummeti pejgamberit tonë. Ne jemi ata që më shumë t'i kemë shëfat dhe me shëfat futim në gjenet. Tanë pejgamber të bëjnë shëfat e populli vetë. Më shumë t'i bënë pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wasallem. Për atë arsye ka thonë një hadith, li kulli nebijin duan mustajab, çdo pejgamber e ka nga një dua që si kthehet mrapa. E ka kry në këtë dynja, unë e thët e këmë rujt për ahiret, për imetin tem, me lutë Allah në ditën e kiametit, me ja falë Allahu gjunahet, atyre që kanë bojë gjunahet më dha. Po pra, për atë arsye në lutëm gjithë zëtë, mësë në daj për shëfatet pejgamerit, ditën e kiametit, në bëna si për shëfatet pejgamerit, ditën e kiametit, sallallahu aleyhi wasallem. Po vlazë një me të madhë, një me të madhë. Për atë arsye një nuk dim që të falendrojmë Allahun, për pas e theme, elhamdulillah me goj, dhe të falendrojmë Allahun me zemër, dhe të falendrojmë Allahun me vepra, të zbatu fjallën e Allahut, dhe fjallën e pejgamberit alejhi salatu vë selam, dhe është falendrim Allahut, dhe dashërin dhe i pejgamberit alejhi salam, që na bëri Allahum e qenë të fundit një këtë dynja, të fundit një këtë dynja,
Po mjafton për neve që kena pejgamberin mësus dhe jena të partë në ditën e kiametit kur dalemi për Allahu te bareke ve teala. Elhamdulillah, pra falenderojmë Allahun që jemi ummet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Allahu na ka ndriçuar zemrat tona me nurin Allahu te azzawajal dhe fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah na flana për zemrat tona. Lutim Allahun që këtë dritë, këtë nuri që kena në zemrat tona, më na rujt Allahu. Me na forcu Allah Azza wa Jall, me na bo që me këtë nuri dhe drit me jetue, se këtë nuri dhe drit reflektuat edhe në vepra, edhe në praktik, muslimani bo nuri, muslimani nuri kanë këtyr, muslimani nuri kanë zemër, muslimani kanë nuri dhe përjashta, për atarësia muslimani në mirë të dhe vetëshëm, të ta shëfshën këtyr, e shëf, unë përshaj zemërën të, këtyra për qëtë nuri për imanit, a i cili rrën namaz, a i cili tutët Allahot, a i cili rrën synin për haramit, a i cili në rrët Allahot, në ftyre njef, se a ishtë njëri i dëvatëshëm, a i njëri i për gjenetlive me emrin Allahot, të bareke o tala. Allah në rrët këtë nuri, ja Rabel Alemin, e në bëht me vdek me këtë nuri, ja Rabel Alemin. Allah në rrën gjallë, në në flamur në pejgamerit alejhi salatu wa salam, me mësusin ton paraneve, duke në abon e vë shëfat, Allah në aboft nasib, me pi pe kronit pejgamerit sallallahu alejhi wa sallam, që pejgamerit sallallahu alejhi wa sallam ka than, Allah më ka than hedije, mu një kru, në mahshër, në mahshër, kura temperatura me madhe, kura zhegi me madhe, kër njeri ju mas shumë të ka nevoj, për një got uj, edhe për një gërqam uj, më fladit, të të Allah më ka than mu, një bazen të madhe, sa me jetë një muj gjën, dhe një muj gjatë, i madha i bazeni, ujtë është më të bardhë, se qumështë dhe më të ambel, se sa mjalta, ant e ati i bazeni, janë sa numri yjzive, planeteve, pra me milione e biliona, sa dushko anë, a i cili për njëherë prej tira, prej ti nuk do të qëtohet më kur, pas taj, thëtë dhe unë jam i pari, i cili shkaj aty, dhe i presi mjetin tem, thëmë zët i mjetin tem, i mjetin tem, me të bilet pin uj, so kallën vape madhe, Allah në bëhë nasi me pipi ati kroni uj, ja Rabel Alemin, në bëhë nasi bë Allah shëfat e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, e më knaq me te, dhe ka knaqësimat madhe, se me pa pejgamberin alejhi salatu wa salam. Ne knaqemi dhe ndrojmë veç andër me pa pejgamberin alejhi salatu wa salam. E lemu kërta shohëm në herët gjallë, e ta kapë për qafat pejgamber, e ta përqafoj pejgamber, e ta puthma pejgamber, e ta falendrojma pejgamber, për munden e madhë që ka bo, për doatë e madhë që ka bo për neve vlazin, doatë e tina, neve së na përfshin, bereqeti doave dhe lutëve tina, i lutjeve tina dhe të teknesët, edhe deri kja me qëkon, bereqeti lutje dhe doave tina që ka bo, alejhi salatu wa salam, e ka lutë Allahun mes me nëzirë neve e në shirkë, e ka lutë Allahun mes me në shkatru Allahun neve, që ka shkatru i metit e me përshme tjera, a ka lanë doa që është e mirë, për neve që ka bo sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, shumë ka punu për neve, shumë është lodhë për neve, shumë ka dirë njërës për neve aleyhi salatu wa salam, pra alhamdulillah për Zotit, që Allah në kanë dëru neve me dëburë të madhë, dhe në kanë zirë neve në selamet dhe ndritë, Allah në bëhtë mëknaqme të jara belalimin. E në heret, dhe mëknaqme më bubekrën e mëjrën, osmanën e mesab të tjerë, dhe mëknaqme bashkë me zbeti jara belalimin, Zotë është përblef dhe në bëni halal, dhe tema shumë në gjatë, natyresh, thash me folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është sikur se mihin një qanë të madhë, me thamë pja mësyje ku dalë, nuk e di ku dalë, se së ndelë në skaj, kur, së është pejgamberi, me malë sa qanë, sallallahu alaihi wasallam, dhe mi lanë pak, dhe në vlaznive tjerë, Zotë është përbleftë, ndërofë dhe ju bekofë, wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Dhe të mundohem të jem sa më i shkurt, kase çdo kush prej nesh ka obligime tjera, ka derte tjera, ka halle tjera, ashtu që mos na ndodhje duke u mundu t'i rregullojmë vetllat i t'i nxjerrim me si. Jo inshallah. Shkurtimisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëshirë ndaj gjithë shkahet. Si ta kishim kuptuar këtë më mirë? Allahu jalla shanuhu kriju si gjithësis, dikundin e amshim, pa fillim, ka desht e dëshires ati, as kush nuk mund t'i përzihet, të krijoj gjithësin, e në të edhe njerëzin, edhe në të në njerëzin, të kete edhe nja me emën Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjdo kush, edhe prej nesh, kur kryon diçka,
kur bën diçka e ka atë qëllimin final se çka do të baje. Edhe aty e ka pointën kryesore. Edhe pse për të arritur qëllimin duhet bën shumë punë tjera, por pointa është ajo finalja. Allahu xhëlaluhu e krijoi gjithësinë a vetëm për gjithësinë apo për diçka tjetër? Jo. E krye gjithësinë që në të atë, në atë gjithësi, në të të kete një trup qelor që e ka emrin tokë, ruzullit toksor. E në atë të krijoj jetë, po edhe jetën të ndaje, jetë më të thjeshtë, jetë të bingëve. Mëndej pak më të përsosur, jetë të kafshve. E në mesin e kafshve, një loj kafshve, për e veçante, të jetë njeriu si gjallëres, më e respektuar, më e dalluar nga ana vetë Allah Gjeshanu, bile bile, ashtu si të vetë ajeti kuranor, kalifetullah fil ardh, zavendës pas ardhës i Allah Gjeshanu në ruzën toksor. Mirë po, gjithë kjo gjithësi, ati hin edhe ndërhin të drejta dhe obligime, hake dhe hukuke të shumëtve. Allahu Gjellëshanu këtë këgjësi e ka ba me një matje absolute, kulle shejin ledejna bi kader. Gjithë qka është shumë mirë e matur të këllahu Gjellëshanu. Vaga e barnatorës, për para kër kishte, kër na i bëshin barnat, mredën barnatore, e matëshin sa për këti bari, sa për kjetrit, nuk është ku gjanë krasim me wazinullah peshorët Allahu Gjeleshanu ku gjithë qka peshoj edhe boni me matje që ti jemi edhe ne Allahu Gjeleshanu neve në ngarkoj me obligim për cilë foli vëllahu pak ma par me një emanet shumë të madh nuk është emaneti jon vetëm mes neve si njerëz që do të cilëmi ne që do të veprojmë ne njari me tjetrin po, ajo është emanet Por emanet i jor i marur nga ona Allahu Gjeleshanu është pas ardhës i Allahu Gjeleshanu t'i e përgjese dhe përkafshet edhe shumë mire që e ki vlau në rastin ku djevja ankohet për nga meri sallahu alaihi wasallam për pronarën e saj. Por edhe bimet ankohen se ti e sundus mbi ta, mbi të gjithë. Sundus i bimve, sundus i kafshve bile bile Allah dhe njerë ta mundëson të bosh edhe sundusi njerëzve, të bosh mbret, të bosh padisha, të bosh minister, të bosh deputet, të bosh krijetar, të bosh rejs ulema. E kretë të jenë përgjësi duhet me dhenë gjeva për Allah Gjeshanu, për atë që e kje në bikirën të andë. E Allah Gjeshanu, rahmeten lil alemin, si mëshir nga njerëzia, që mës hin lugave, mës dështojnë se për kretë kje ka në fund logari, edhe ka dënime edhe vështirësi, Allah Gjeleshanu nga mëshira, për në ezel, në atë projektin e ti Gjelle Gjelaluhu, e kishte që njerëzis, prej njëriut të par Ademit, t'jep edhe shpalje, si pas nevojës, atë qësa e meriton koha në atë kohë. Pas taj qëtërit për nga merë shpalje, qëtërit për nga merë, dhe me thënë, duke dërgu shpalje dhe për nga merë. Edhe jo rasisht në të kushte imanit tonë, Amen tu billahi Besojnë Allahu Gjeleshanu E pastaj Wa me la iketihi Me leket Allah Për çka Se për mes me lekut Gjebrilit a.s. Dhe të vinë në tokë mëshira Allahu Gjeleshanu Wa me la iketihi Wa kutubihi Se me la iketihi Shka prun Shka prun Gjebrilit I prun shpaljet Pe Ademit a.s. Dere të Kurani Muhammedi sallallahu a.s. E pastaj Për nga me Wa rusulihi E këtë ndërlidhen. Mande, o ljomil akhiri. Mëse harrojnë, vlezër, ju kësha lut, vlezër edhe motër. Mësë mendojni se gjithë shka fillon dhe përfundon që të qaste. Për kundrazi, ne jetojmë në një kohë. A koha është si një lumë, i cili rjetë në mënirë permanente, deri sa të vinë momenti derdhen dhe një derë. Edhe koha në të cilën ne jetojmë, edhe ajo që ka qenë para nesh kohë, edhe kjo që të vinë kohë pas nesh, gjithë kjo është në rrjedhje.
edhe të përfundon dikundi dhe të ndalet koha. Ku dhe të ndalet? Dhe të ndalet para qejes Allahu Gjeleshanu ku të ndalet të gjithë. Kur gjithë shka merë fund, ku ose gjehnem, ne unë zubillah ebedul ebed, ose gjennet, insha Allah, për gjithë besimtarë, për sëri, ebedul ebed. Atje më koha merë fund. Dhe më thënë, jemi duke hec. E këtë të mira dhe qia që i përmendim, Për e si asë dhemi, e dhe të pengameri orë, për dhe pas pengameri tonë, dhe të këne, për dhe pitën e dhe ma vonë, këta lumë për atë që e kupton jetën e kësaj bote, edhe fiton dynjën e dhahiretin, edhe mjerë për atë që keq e kupton jetën e kësaj bote, edhe humbën edhe këtë botë, edhe botën tjetër. Ashtu Allah i Gjeleshan hoqë e pengamer të parë, po ditin, po tretin, dhe e të vjetë i fundi. Ne dhe vlazëm, me në ardhë një misafir, që na vinë shpesh, edhe i nderojmë dhe i respektojmë. Në momentin e parë, që ka ja afronë një safirit? Po një pikuj. Do shtë ashtë i eqëm. E mande e për të rado buku edhe. Duke ja rritë mirat, mirë bitë mirë. Normalja është aje fundi që t'ja afrësh. Ta nderojsh, dhe ta e me e mira. Gjithmonë ashtu ashtë. Edhe Allahu Gjeleshanu hu në fund e nderon njerëzin, me Kur'anin, i cili kur gjatë jetën nuk është, vetëm shpallje si ku shpallje ma pashme, mirë po dalohet. Dalohet, është në shej nderimi, në shej rahmeti, në shej mëshirën dhe njerëzimit, por dalohet nga se Kur'ani, vetëm Kur'ani e ka atë ajet Kur'anor, el jau me akmeltu lekum dinekum, sët, u a përsoa sa fe, u a të mëmtu alekum nëmëti, dhe përsoa nimetin ti mëshirën ti me ndajush. E plësoj Allah Gjeleshanu mëshirën ndaj njerëzis me Kur'an, edhe e plësoj mëshirën e ti me pengamerës Allahu Aleyhi Vesellem. Foli vlau, misafironi i nderuar, për pengamerës Allahu Aleyhi Vesellem, vetëm të shtoj diçka. Atë na e kemi shembëltir, por jo shembëltir vetëm për muhabet. Shembëltir le ka dka në lekum fi Rasulillahi uswatun hasana. Ju keni në pengamerin tu, sallallahu alaihi wasallam, shembullin më të mirë. Për çka shembull? Për muhabet? Jo! Po të mundohesh gjithë qishit të ndajsh aty. Gjithë qishit të ndajsh aty. Si ka qenë në ibadet, si ka qenë në muhabet, si ka qenë në selam, si ka qenë në çdo rast, si ka qenë pengamerin të ndajsh aty. Ja, ti shohëm disa momente, nga mëshira e pengamerin, sallallahu alaihi wasallam, a jemi ne që ashtu a nuk jemi? Si ishte me njerëzit, të marrim armisht, hasmit e vetë, si silesht e ndaj tyre, shpet, se s'kom kohë tjetër, duke u kthipi taifit ku dështoj dështim katastrofal, ku ja ban kamët ke gjak, ku edhe piftire i rrithë gjak, se e godishin me gurë, izmeqarët, robët dhe që ban shka e kishin, e hikim dhe bafsh e shpotoj diqishi, e të u kthipi për në Mekë. Do kthej për në Mekë nga Mekja e cila hiki pizortit. A i pizortit hiki për Mekës? Shkojnë ta i se me ndoj që a ke ma mirë. Kur shkojnë a ke ahlamazi? Shpetnisht i këputë. I thejtë kajtësisht. Me lëpë nësi i nërtohat kryusit vetë. Allah i Gjeleshanu i cili e ngarkoj me qatë dëtirë. I thotë, o zotë, e ndurë të kujtë po mlenë, kujtë t'i ndretohën tashë? Atje ku më qove si për nga mërë në Mekë, më ngushtu në gjithë mundësi, më mbilën gjithë derë, më ndova se këtu diçka të të bëjë, se kishtë e farefisnit vetën, gjakt vetin, për jahlamazi. E në kujtë dorë mle, o zotë, lutje me lët gjaku, jo lët uj. Allah Gjeleshanu në sekund, ja qonë Gjebrailin a.s. Ndërmjesusi mes Allahit edhe pengamerës sallallahu alaihi wasallam. Duke i thanë, Allah Gjeleshanu të bënë selam, litë qka të dush. I do këtë kodra, të shëndrejë kodra, ari, altanë, apo donë, ku të shkosh në Mekë, se kështë e frikë dhe kthejhet në Mekë, se hiki pja tje. Apo donë, ku të kthejsh në Mekë,
ta gjish Mekën me këtë dushman tu I rrash me tokën. Edhe njanën edhe tjetër Allah kishte buzë gjapa për pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam. Mi po, ki thot, për pasuri, nuk kom nevoj. Nuk kom nevoj për altan. E pa tërë t'i shduki ata. Jo, zot. T'i shduki. E përmendi vlau pak më parë Nuhin a.s. A jetë kuranor, vërtet ju lutë Nuhin. O, zot, tha mës lekuni dushman në tokë. Dushman të Nuhin. A.S. Hiç nuk kishin më të mëdhej bilim më të vëgjër ku gjo nuk kishin nga dushman dhe pegamerit sallallahu alaihi wasallam. Nuhi e lutën zotin që mës lënë në tokë. A pegamerit tonë, Allahu je po ferë, a do t'i shduki. Dalim është I madhë, ki lipën, Edhe Zotja përson lutjen. A këti Allahi I afran urna lip thuj. E qka thot? Qka thot për nga mërë sallallahu alaihi wasallam? Allahumma hdi kaumi, fejnum la ja'lamun. O Zot. O Allah. O Zot e popullin tim. Atë në gjahil. Atë nuk din. Atë nuk kuptoj. Çfarë mëshire don më të madhe prej një pejgamberi ndaj armiqve të tij të përbetuar ndaj dushmanëve më të mëdhej që I kishte merre me tjerët ti lan armiq një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një rast ishte me do burra shteti bisedonte do probleme të randa I kishin e dikush I kërkoi leje të hinjë te pejgamberi hini Urdhno tha çka është puna. Ju afru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, bija jote filanja, një nga bijat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më ka çu, thot, I ka vdek një fëmi, thot, e ka qef, ti vish në sabërlëk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tha boni selam bijës time, baba është I zanët, sa të lirohet do të vinje. Dul. Ja çoj selamin bijës, po bija bi. Gruja, grua, nana, nana. E mërzitët, thot në falbe, thot, hajshko, thot edhe në herë, thot, e thuj babës se është e mërzitët shumë, le të vinjë, thot, së në bëjë sabër. Oni s'ka gajlë, këthe prapë, për sëri kërkon leje prapë, him. Hanë, thot, shka është punë atësh? Prapë, jafru, ja Rasulullah, thot, është shumë e mërzitët, thot, pëse në bëjë sabër, thot, vinit në ngushli. Subhanallah. Po thuj asaj, thuj bjes time, Allah e asaj sabrin, afmin, ishala që aqesen gjenet, sa të lirohet baba do të vinjë. U këthej për herë në ditë. I thot, a jem me lënë, si, thot, he, thot. Duhet me I kuptu tjerët. Duhet me I kuptu tjerët. Nuk I veç ti në botë. Ka dhe tjerë. Ka si cilje ka halën e vetë. Pra ndaj thash, edhe që po zgjatet, dhe thash kutoj sa ma shpejt. Thotë, ktheu edhe njëherë në falë, thotë ti thush babës, ose do të vinje, ose nuk e shtoj në varë. Aj. A ishte edhe pejgamber, edhe babë, I bijës. Erë therifi, dhe tja Rasulullah, ki e selam në falë, thotë se po mërzeti, dhe ndërpej bisedën, Po e kje selam I bjes të ande, ose do të vish, ose nuk është në tokë. Aj, ishë të qënë, në djatë të mëjtë. O burra, thotë, hajde, thotë, qënë, që kështë, thotë, dhe vazhdojmë a kje mua betin. Se se patë në kri, dhe vazhdojmë a kje mua betin, vesh asaj kja hekëm qatë keqë. Edhe shkun në shpijit të bjes për nga merë, sallallahu aleyhi wasallam. Ullën, sa ullën I aprunë, gjenazë, një fmi, si kishë pas asë di vjeqë. Alo për gjini, E jashtë në prehen për nga meri sallahu alaihi wasallam, jashtë pëla në sëjrën, ja lëmushëm. Edhe e qëtë, e këthen, mirë po, kur ja lëshur në prehen, ishë përthej lotët për nga meri. Lotët, për vdekje, po për nga meri ishte aji cili vadalon të muslimon dhe të qajnë në vdekje, dhe në këtë din që haram është qajshë.
ndjekjet që është haram është. Edhe këtë ashtu e dishin sahabët. Mirë po nga respekti, nga dashuria dhe pejgamberit, askush nuk i bën i vrejtja. Ma e parë, që ishë përthejnë lotët. Një kohë ma vonë, kur kaloi ajo situatë, Njëri prej të pranishmëve i thot pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja sallallahu thot, atë kujtohet atë fillon ditë kur ishin te bija jote kështu kështu. Thot po thot kujtohet. Thot fal thot mos i dënohesh diçka thot, po ti neve thot ne ndalon të qaj në vdekje. A ti a di qajte? Da ka ti djall, ti a di qajte? Nuk është ashtu thot si e ke kuptuar ti. Thot kur ma lëshun fëmijën në prehën, Ai aq kishte vujt, aq ishte mundu, aq ishte lodh, sa që esh në të kocet i kërclon, mua ashtu kër e shkelen gjethin e thatë në malë, si thehet në kam tuja. E që ashtu i kërclon, esh të subhanallah. Pa ki fmi, as di vjeçar, as hak, as hukuk, as padrejtësi, as zullum, Qëfar zërë të ka pasë që ka është dhvuje? Që ka është bëtë azabë në një? E, thot, atë që ke pasë në ftyrën time nga lotët, nuk ka qenë ajo ju që kjajni, pa e ka qenë mëshirë të cilën mëshiruësi, Allah Gjeleshanu e qëtë në zemrat e mëshiruësve. Edhe thot fjallëve e ti, e thot atërë, Irhamu men fil ardi, irhamu kam men fil sema. Më shironi ata që janë në tokë, si dorit këtë më shirë. Allahu Gjeshanu ndaj jush. Dhe më thënë më shirë, Allah ndaj nesh, është e kushëzume më shirën to ndaj tjerëve. Me njerëzit, me robët, me qëllët, a ishe radi Allah. Anë hathët, kur, për nga mërë, sallahu alai vesellem, me dorën e ti, nuk ka rah, as robë, As roblesh, as druhe. Kur dorën e ti nuk ka që robit të gjere, robleshës të gjere, ose gruës të gjere. A ne, le ka të kjane, le ku me përsriti, ju kini shembol për nga meri, sallahu alai vëtse. Pse në të matë dopti në ngre dorën? Robi, robës. Ti mund është në qështë atë dush. Sikur hajmonit. E ka lidhë narë, e në shkopin. A, lë, shkopin, beshfar të drejmi, shfar asgani, plet, lopa, plet e kau, Kja to, epshit e veta, vinë konsiderim tash, matë doptin kolaj, ama që këto është më shire, me kafshat, e përmendi vlau, në rast tjetër të dregoj, ka lepe nga mërë sallahu alaihi wasallam, e njoni, e kështë pas rëzohë një deli, e kështë lidhë kamët, edhe kështë marë grihën edhe frikën, mërëca, mërë për e mprejhën, ja ha, po atjeri, po e nuk mundë të alonshë, Deven, në hajën e përje, e pregatishe thikën, e mprefshe, e mandej, pse ta mprejsh thikën a djelën e ke lidhë? E ke lidhë e ke bërë hazë për ta prejë. Më thëmë, mprejhe thikën, ma para, e në tha hadithin e ti, inë Allah e këtë bel ihsanu ala kulishej, Allah e ka bërë fërst, bërë mirësin, si jelën e mirë, humanën dhe gjithë shkaj. E në armikun kur ta vraqë, duhet t'jesh human. E brave u kri puna. Jo t'i shkojsh rafalën ati, një metre gratë. Besimtari vërtet këtë kur se ban. Po edhe kur therni, therni në mënyrë humane. Pse e mundon? Oha, derë, beri, barë. Pse bashto? Pse bashto? Vërtet Zoti ja ka caktuar sa që të të nështrohet ti e të ta therësh, ama thera ashtu si Allah Gjeshanu është razi. Por, a thu, val, përfundon, derisa ishte pejgamberi gjallë gjithë çka me mëshirën e ti, jo. Mëshira e ti vazhdon edhe matutje. Në momentet e fundit, i tha disa fjallë, vlau, prej momentet e fundit jetës pengamir, unë të ashtë vetëm këte, se nga fjallët e fundit që i ka thonë pengamir, sallahu alaihi wasallam, kanë qenë, ummeti, subhanallah. Ti e duke vdek, ti e duke shkunat botën tjetër, hala e ki e dert ummetin, për e ka pas dert, se ka qenë i mshirë shumë dhe ummetin, e ka desht atë ummet, ka qenë i kujdes shumë, Këtë ja vërtonë e Allahu Gjeshanu, Lekat gjaekum rasulum min anfusikum, juve ju ka atë për nga men nga vetë ju, nga mesi ju. Min anfusikum, azizun alejhi ma anitum, harisun alejkum për mu'mini Rauf Rahim, i kujdeshëm dhe i besimtarve dhe i mëshirëshëm. Por vëzër, është e një kërësi tjetër që në zgudojmë të harëm,
edhe duhet ta regjistrojmë këto momente edhe me këtë ta përfundoj. Se kundra asaj që thonë duhet të jemi shkurt, diçka fjalë të marrë edhe lidhë njëra pas tjetrës, nuk përfundon këto. Ka hala. Allahu xhelleshanu ar-Rahman ar-Rahim, të cilën e kemi në bismillahin tonë. Çdo punë që e fillojmë me bismillahir rahmanir rahim. Në qatë Rahman edhe qatë Rahim. Rahman është ndaj gjithë shkahet Allah në këtë botë. A Rahim është vetëm ndaj besimtarve në botën tjetër. Rahman, rahmeti Allah Gjëshanuhu, që e shohëm ne, që në ka që penga mere, në ka që shpalje, bile bile edhe e maca e vogër që i ba, e maca e madhe që i ba në macet e vogla, edhe lopa që e lëprin vëjqin, këto janë pjesë e rahmet Allahu xhaleshanhu, mirë po në tokë nga mëshira e tij xhalle xhelaluhu ka lëshuar vetëm 1%. 99% mëshirës Allahu xhaleshanhu ruhen për ditën më të vështirë. Jo vetëm njerëzis, po gjithësisë në përgjithësi. Gjithësisë në përgjithësi. Ajo është dita kur duke fillu prej të Asi Ademi, si njeri, po edhe para Asi Ademi që ka pasha ka kriju Zoti, deri të njeri i fundit, kur gjithë dhe dalën të japën logarit e veta para Allahu të nëshanu. Gjdo kush dhe të udheqet nga pengameri ti që e ka pas në korë, kur ja ka që Allahu të nëshanu. Duke fillu prej Asi Ademi për Nuhit, e tjerë me radhë, me Musa, me Isa, me Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Situata dhe jetë nuk mund është ta përshkruish me fjalë, kur dhjeli të ta vrohet një plan mbi kokë, kur fështërsi tjera, pengesa tjera, jeta e padrushme, dhe zgjatjet gjatë kohë, sa që diku i dim teket, hej, kështu nuk shkon, a ka dhe një që mund ndërhijet lutet Zotit, se do ato shumë e fështërinë, e diku i mteket, thot po të shkojmë me ta Asi Ademi. Kretë qiret, krimin e time ka kërësebe baba, ka kërësebe nana, ato Allah që në shanë e krimin me durë të veta, edhe i shkun. Dukë i dhe në selam, ti e njeri i parë, baba i orë, ti e pengamberi Allah që në shanë, gjithë njeve në kanë kriju qiret, ati Allah ka kriju me durë të veta. Lutë Allahet pak në e lesën situatën. Jo tha, shumë sa është i thnut Allahu xhaleshanu. S'kam guxim ti dal përpara. Mandej kujtu gabimin që e bani. Edhe pse Allah ja fali. Ama, i gaboj. Jo. S'kam guxim. Shifri tjetër. Po thanë parin të nga mërë që Allah xhaleshanu është Nuhi. Hajti lutim ja ti. Shkun të Nuhi alejhi salam, zami lutem. Te për të sikur sot të kur nuk ka që në idhnut, së një dalë për para. Shkori të Musa, a i ka bise të Ibrahim, a.s. Shkori të Ibrahim, ja të Allah Gjëshanu e ka marë për dost i përendis. Ndoshta a i ka gërqim, ka qenë edhvab. Herë të Ibrahim, ja a.s. Mirë për edhaj, thot, jo thot, aqë shumë të është i idhnut Allah Gjëshanu, së një dalë për para. Shkori të Musa, a i ka folë ma Allah Gjëshanu. E erdhën Musa si lutën, për të ke bisedu në dënjo me Allahim, që nuk ke guzim të ashtë dashti lutësh për neje për halin tonë. Edhe ki thot jo, jështë. Aqë shumë është i dhënohë, të të zguzët të t'i dalë për para. Shqyri dikun tjetër. E erdhën Isa a.s. Ruhullah, shpirët i Allah i Gjeleshanuhu. I lutën ati, thot që qërë e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, vetëm aji, nëse donë, mund të paraqitet para Allah, në këtë situatë. Herë dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith thotë, dhe të lutet atë mutet, që dalë, të ndërhi, të lutja Allah në gjëshanu, të aletëson situatën, dhe njërzis, mbar njërzis. Dhe të afrohen, thotë, arshë dhe Allah në gjëshanu, do t'i bini në seqtë. Arë seqtë e të ndunja. Edhe sot kër falim namaz,
Kur e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se kur njeriu është më afër Allahu xhaleshanuhu, përgjigja ka qenë: "Aqrab ma yakunu al-'abdu ila Allah wa huwa sajid." Kur është në sejdë. Do të thonë, i bën sejdë Allahu xhaleshanuhu, në rrugën e mahshar, me qëllim t'i afrohet. Duke qenë në sejdë e duke lutur Allahu xhaleshanuhu, Allahu xhaleshanuhu thotë: "Ya Muhammad." Kur në thotë, çka është puna? E qon kokën, e thot, o zot, me ti, është fjala për shëfat të cilë Allahu Gjellëshanuhu ia ka premtu për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, ia ka premtu. Ama, la nuk është realizu. Por, premtimi Allahu Gjellëshanuhu, e men është, i pasishëm. Por çka duhet? Jo rastësisht në lutjet tona mbas ezanit. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wah at-tamma. O Zot, o Allah, i cili ti e ke rregulluar këtë thirrje në ezan, ti e ke rregulluar këtë thirrje, kjo thirrje është për ti, ati Muhammedin al-wasila. Epja Muhammedin ndërhirjen, plotësoja premtimin Muhammedit që ja ke premtuar për ndërhirjen në ditën e kiametit për bashafat. Domethënë, atë çka shpresojmë ne prej rahmetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej mëshirës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por këtë botë po se po, po ajo më kryesore është për ne edhe mbar njerëzin në ditën e kiametit, në rrugën e mahshar, ta marrë atë guximin që ia plotson Allahu xhashanu premtimin, edhe të bën shefat për ne edhe për gjithë ata që ai mendon se do të jetë e nevojshme. Inshallah Allahu xhashanu na bën prej atyre që na përfshijë rahmeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rahmeti Allahu xhashanu. Gjurmova pas lumturis, lypën toke lypën det, nuk lash ven pa e kërku, lumturin ke pos kam qet. Nuk lash ven pa e kërku, lumturin ke pos kam qet. Më në fund e kam kuptu, se dunjaja qenë ka kosh, jo nuk lel për ta me thon, as një lir e as një grosh. Jo nuk lel për ta me thon, as një lir e as një grosh. Po sunda shumë njeri, në stacionin e dunjas, Kalimtar je në këtë bot, ahiret dhe ka me pas. Se kjo jetë shumë e shkurt, dhe kalon kish pa e prej. Atë që ke me punu, në ahiret dhe ke me gje. Atë që ke me punu, Akhiret dhe keme gjerë. Dhe mjafton ty një kafshak, o robi dinarita, se bëhesh ashtë do shtrëngum, a di se krejt keme ilan. Se bëhesh ashtë do shtrëngum, a di se krejt keme ilan. Rizzo koha narimi, se se dina bëhesh plak, u shështaj që t'valiri, e smërzit e shtia spak. U shështaj që t'valiri, e smërzit e shtia spak. Mos u ndal shumë njeri, Në stacionin e dynjas Kalimtar je në këtë bot Ahiret dhe ka me pas Se kjo jetë shumë e shkurt Dhe kalon kish pa e vrej Atë që ke me punu Në ahiret dhe ke me gjerë Atë që ke me punu, në ahiret dhe ke me gjerë. Dhe çdo ditë, jem dit
تره اثرت لشانی از یکوی دستات آنیری تش باشگوی اکو روزی ما یکوی دستات آنیری تش باشگوی اکو روزی ما میرا کچ چکک پونو تجی ثانی شنوی Parazotit che meu tacu, librintem curta spalo.